Ministria Kulturës, Rinis dhe Sporteve dje ka ndarçmimet për letërsi. Ndërçmimet ka qenë edhe ai për veprën më të mirë në kritik letrare dhe estetik Ibrahim Rogova. Çmim ky i cili u dha autores gjakovare Blerina Rogova Gaxha për studimin vdekja në letërsin moderne Shqipe. E ky çmim e ka nderuar autoren dhe studiuesen e letërsisë. Edhe vetë faktu që në këtë libër kam punuar për disa vite dhe kam investuar shumë mund, shumë një hulumtim, pra ka marë procesi punës, ka qenë procesi gjatë, disa jetarë, më ka bërë shumë të lumtur edhe më ka ndëru shumë. Ky hulumtim autores Gaxha i ka kushtuar disa vite kohë dhe tema për vdekjen është zgjedhur për disa arsye. Ky hulumtim apo ky studim është ka qenë tim e doktoratës sime, cilin e kam punuar në studimet për diplomike në Universitetin e Prishtinës. Ka zgjatur dikun 5 vite gjithë libri në tërsi. Pse kjo temë? Kjo është një temë faktikisht e cila nuk është trajtuar asnjëherë në këtë mas apo në plotninë e saj në studime letrare shqipe, qoftë Kosovë, qoftë Kipri, ka pas pjesës atë vogla, po jo punimet me të në artikuj të shkurtër, atë për tu, po jo një trajtim ka që gjëri një teme si që është ajo vdekjet në letërsi. Ndërsa pik referenca për këtë studim ka zgjedhur tre autorë shqiptar të cilët po ashtu e kanë trajtuar vdekjen në veprat e tyre. Janë zgjedhur autorët të cilët e trajtojnë këtë temë më shumë, apo autorët e të cilët tema vdekjes është më e pranishme, ndoshta se të ndonjë tjetër. Po ashtu janë zgjedhur të autorë që janë i pari, më thonë, filloj me hulumtimin e vdekjes në veprën e ndremjetjes, e cili është një autor që ndodhet në kapërcim nga romantizmi shqiptar të modernizmi, pastaj me autorin me Lazgush Poradecin, e cili konsiderohet si poeti mod i pari poet modern shqiptar, por e pastaj vazhdoj të Mitrush Kuteli, e cili konsiderohet si prozatori më i shquar ndoshta i gjithë letërsisë shqipe deri më sot, se cili është i ndryshëm në veprën e tij, se cili ka domethënë një qasje tjetër edhe se cili e reprezenton ndryshe temën e vdekjes. Suksesi i fundit e autores gjakovare nuk është i vetmi, ajo numëron çmime të shumta. Në vitin 2020, ajo rëmbeu çmimin kombëtar për veprën më të mirë në poezi. Në 2015 në Sloveni ishte laureate e çmimit ndërkombëtar për letërsi Crystal Valencia Award. Autoria ka pasur prezantime të shumta në festivalet e letërsisë dhe panajiret e librit në Gjermani, Austri, Zvicër, Kroaci, Sloveni e shumë vende të tjera. Po ashtu poezi dhe esejt e saj janë përkthyer dhe botuar në shumë gjuhë të huaja.